Mi dhoni përgjigje nga ato informacione sa dihet. Sakt, mirë, por ne mund dhom mendimet tona, por në diçka nuk u pajtohem me zotin Matushi. E para, zoti Kurti, në bazë të rezultatit të zgjedhjeve të 9 shkurtit, pra ka arrit një vot jashtëzakonisht madhe, pra i ka 48 deputet, që do të thotë votuese ende është i ndarë, pra se ka çfarë qeverie don. Ky qytetar, ai trup elektoral, siç preferon me quajt zoti Matushi, e ka zgjedh rrugën çfarë qeverie don. Pra do një qeveri të cilën ka qenë qeveria kaluar, pra na drejtim me shku. Tash kjo qeveri, në fakt, do mund prap qeverit pa aft, apo? Po për ty pa aft, për shumicën e shtorëve është aft, për shqyrë që nuk qytetarë. Qëta që kanë votu Po për shumicë. qytetari s'menon hiq. Aha, veç ti po menon. Unë jam këtu për me mendu. O zot shqyrë që ka ky popull me mendje kur del me votu. Menon ai nuk shkon aty. A populli që menon, ju populli ka punë të veta, nuk menon po juve, besoni. Tani zoti Kurti i nevojitën pak numra. Ata pak numra i ka fillu për smari. Ka fillu me minoritetin ju serb, për cilën e kemi diskutu s'po tha me qindra, se s'kemi qenë, po me 10 herë të në studio. Pas tyre, me gjas, ne kemi di që i vynë minimum edhe 2 deputet tjerë për të arrit atë gjatë një votat në kuvend. Dhe ka fillu me negociu edhe me nisma. Siç duket, siç unë e shoh, ka kërkesa jo racionale. Nga kush? Qovë nga minoritetet jo serb, nga disa nga ta, sepse ato maksimumi nga zona Bale me komunën. Nuk po i përmeni me emra, po... Jo, të flasim me emra se këtu. Edhe ajo po se po tash nuk di se çka... Vetëm Berisha nuk kishte ndonjë kërkesë këtu e patëm. Kishte nga ata që kërkonte ministri. Keni parasysh... Kjo ministri ka thënë duhet të kenë... Pa e mund të bëhet në rotative me vite, për shkak çdo vit secili prej tyre. Këto nuk e di se si bëhet, po. Dhe në anën tjetër, me që nuk doli asgjë nga ato çka u negociu ose që u bisedu, nëse s'kan qenë negociata ndërmjet Limajt edhe Kurtit, i bie që kërkesat e tyre mund të kenë qenë jo racionale në krahasim me fuqinë politike që e kanë marrë më në shkurt. Ky është versioni i parë që e çan pasaj zotin Kurtin e hapin tjetër, që është logjik nga partitë e vogla ka fillu, jo nga partitë e mëdha, sepse dëshiron pushtetin ta ruaj për vete, sepse ja kanë dhënë qytetarët, më shumë e thjeshtë. Tashi, LDK-n, ftesa LDK-s që është bë sot, për mua i ka 2 goditje që është bë. E para, e vënon në siklet jashtëzakonisht madh LDK-n, sepse çdo veprim që e bën LDK-ja nga nesër, i faturohet absolutisht në zgjedhjet e cilat potencialisht mund të jenë ose në vjesht, ose në pranverë në vitet tashëm, nëse veç zoti Kurti dëshiron një gjë të tillë. Tash, po në orme të skenart, çka nëse zoti Abdigjiku i thot jo takimit? Atëherë, zoti Kurti ka dhe një kartë shtesë në xhepin e tij që të neglizhoj me negociatë, thot unë i çaj durt, nuk e baj qeverin. Le ta bëjnë opozita. Tash, ati vjen kërkesa... është e drejtë e ti, më falë zotri. Jo, ti ki drejtë që të asë. Po ka fituaj zotrive dhe kokit... Me luajtë në Kosovën, apo? Po ka lavish pak, se s'ka të tërmundësi. Nuk ka të tërmundësi, a i s'po donë me shku. A i nuk po donë me shku negociata si pas jush. Na po thojmë për kitë, me gjëson nuk besoj që nuk shkan, po nëse nuk shkan. Po çka nëse shkan? Nëse shkan, unë besoj që i ban hap meqën politik, sepse me shku në negociata dhe me arrit marrëveshje nuk janë 2 senet njëjta për mendimin tim. Në qovë se nuk shkan fare në bisedime, ose të thonë në takim, sa i takim më qojtë, unë besoj që i bani gabim jashtëzakonisht madh politik, zoti Abdigjiku. Zoti Abdigjiku për momentin, realisht, as nuk ka fuqi mrena për mrena, ose si tham një lloj